Mendoj që është qadra e re imunitetit në drejtësisë shqiptare, nuk mendoj që është qadra e re, sepse po të mendojsh që edhe e Mediu që ka ngritu këtë iniciativë është i pandehur nga spak për gërdecin, Berisha është i pandehur, Meta është i pandehur, dhe më shumë me si një revizie për të kryuar gjoja një imunitet artificial dhe për të thënë që do jemi martirë të, të demokracisë, se sa mendoj që një mjeli vjetër mund të bëjnë një buk të re. Po të shikosh, ata nuk kanë qaj apin fare më asë Shqipëris, asë Shqiptarve, thjesht përpiqen që në këta arenë ka me fishek me zhur, me kariket të thyera, të faktorizohen dhe këta, sepse ju kanë ikur projektorët që me sa kuptojën nuk i kanë pasu në njëherë, nuk është se i duan tani, por përpiqen me këshu gjëra që gjëra të do japin e ide në një aleancet madhe e përfajsimin Shqiptarve. U me që klasa politike shqiptarës dhe mos uh, këta që tani mbushin parlamentin e kanë nëmbaruar orën në e tyre edhe biologike, edhe politike, si klasë politike për flasë, jo si qëni njërzore, sepse atë e diti edhe kushë, dhe, kush, dhe tani kanë arritu ke limiti i neveris, nuk vërtet nuk kanë qa i më. Për më tepër, përsa kohë kanë me drecin, të regonë që s'kanë asë moral, sepse njëri u imbyllë njërë hesapet me drecin, pas taj bënë dhe shetë moral. Duhet jeshtë një figure pas të morale që të frimëzor shqiptarët. Ndërkohë që ke probleme në gjyqësor edhe në përkori, ti s'mund të frimëzor shqiptarët. Gjikon dhe falim derit që shëmë mua së të. Falim